Ofru zgjidhje. Beto mas një. 2 orë, pritëm Pse pak. du të më ju jep emër, vlo? Për çfarë arsye du të më ju ofru emër juve? E qysh me zgjedh? Ne, a kem qenë ne Qysh me ta zgjedh kem presidentin pa emër, Mirë, që tash po. tregoj Hajde. disa dhona që kom Marrë si që nuk e për ke. parime, jo për emra. Partia Unë kesh të përgjigj Demokratike. zonjës Imerin. Mirë, A ja po që edhe unë po- edhe unë po Partia kyqem se Demokratike. jem në debat. Po lirisht. Ne kem kërkuar letër nga zoti Hamza, nga Albin Kurti, se kryetari jonë, Bedri Hamza, ka pranu mesazhe në WhatsApp në vazhdimësi për takim. Sa herë ka kërkuar Albin Kurti, Bedri Hamza ka shku në takim. Po, që Kur e adin që kem është po që u interesant diçka. takuam për t'u takuar, ne kem kërku parime qysh me u zgjedh presidenti, qysh duhet mu dok një president për Albin Po, Kurti, veç- një kandidat për president. Është edhe një fakt shumë interesant. Për këtë 6 arsye na vite, kem kërku që prej që mo është nuk kryeministri. takohemi me WhatsApp, por takohemi me letër të shkrume. Shkruaj kriteret që ti don me zgjedh presidentin. Qysh do të mu dokaj president? Shoqata A nuk do të me zjarrfikëse. ditë kur gjë? E do të me qenë pioni yti, noteri yti, Jo, asistent bre, ekzekutiv Ku yti? është ajo zonja Shoshi? Ku është? Po nuk është në askuar. Për këtë arsye, Partia Demokratike ka provu në çdo mënyrë të mundshme.